Të nderuar dëgjues të programit të Drejt për Drejt, Mirëmëngjes Shkodër. Ju përshëndes si çdo ditë nga kjo studio. Dëshira për të pasur të gjithë një ditë të mbar është e madhe, e natyrisht duke shoqëruar me ritmet e një jete që pulson në të gjithë hapat tanë. Ky urim merr vërtet një peshë të veçantë për secilin. Sot do të ndalemi në një stacion shumë të dashur për të gjithë ne, siç është radioja. Radio në prag të ditës botërore të saj, natyrisht mund të flitet shumë për të. Mund të flitet në raport me dëgjuesit, me ndjesitë e atyre që bëjnë radio, por edhe me atyre që bëhen pjesë e saj, jo vetëm si dëgjues, por edhe si pjesëmarrës aktiv. Tashmë mundësitë për të qenë aktiv dhe për të shpërndarë informacione, për të marrë informacione, janë akoma më të shumta. Radio si një mjet shumë komod komunikimi, ku mund të ndjekësh kudo. Radio si një mjet i shpejt informacioni, që shpërndan në shpejtësi shumë të mëdha informacioni i cili merr vend, do të thosha. Ndaj, duke u ndalur në shumë aspekte që radio ofron, unë sot kam ftuar në studio një koleg timin të radios, ai është koleg i informacionit, pra merret me lajmet, me shpejtësinë e shpërndarjes së tyre, me raportimet. Me mua sot në studio është gazetari Luan Kadia. Mirëmëngjes Luan, mirë se ke ardhur në studio. Mirë se u gjeta. Në fakt në Mirëmëngjes Shkodër është hera e parë që vjen. Është hera e parë faktikisht. Pavarësisht po vetë kjo studio kemi transmetuar rubrikat sportive, kampionati botëror 2018 bashkë me kolegun Gaspar Marko, për një muaj rresht kemi qenë te kjo studio. Kështu që është shumë miqësore dhe besoj se do të realizojmë një bisedë të këndshme mes kolegësh. Në fakt ne sot u takuam në korridoret e radios, po me njëherë këtu në studio, siç zakonisht ndodh, me njëherë ti drejt kompjuterit, studios për të realizuar edicionin e lajmeve. Është një prekup. Unë këtu në studio me të ftuarit e mi. Është vërtet ne takohemi çdo ditë pothuajse. Këtu në shkallët e Radio Shkodrës, ju që varroni për të emisioni Mirëmëngjes, ndërsa unë për të hapur kompjuterin për të përgatitur për informacionet, për edicionet të flash që bëjmë. Dhe sa shpesh e them me të ftuarit e mi, ato që janë përtej radios, përtej ato që na dëgjojnë, kujtojnë se ne jemi këtu edhe presim të hapim mikrofonin. Ne vrapojmë. Ka një proces punet për të përgatitur, për të bërë gati për transmetimin. Në fakt është gjë e bukur. Natyrisht është knatësi, po është në radio. Radioja ta fal këtë knatësi. Edhe të njihesh me informacionet e para, të kapësh më të rëndësishmin, të zgjedhësh, të drejtohesh burimeve, të shohësh kush është më i rëndësishmi, ai që ka më efekt të dëgjuesit. Është një proces ndjesor shumë i veçantë për ty, apo jo, si gazetari informacioni. Nëse marrim si shembull aktualitetin, përmbytjet janë kryesore, po ashtu edhe pandemia, janë dy temat më të rëndësishme që tërheq edhe dëgjuesin për t'i ndjekur. Përmbytjet momentalisht janë në qendër të vëmendjes, pasi kemi një përkeqësim situatës duhet të nga përmbytjet, po ashtu edhe pandemia, shifrat sa vinë dhe rriten, dhe natyrisht këto janë dhe dy informacionet e para që ne përgatisim aktualisht për edicionet informative. Natyrisht duhet shpejtësi, saktësi, informim, burime, informacioni, edhe më pas pranë mikrofonit. Është një proces që zgjat jo shumë në kohë, por që don një përqendrim shumë të madh, apo jo? Normalisht duhet parë informacionet që vinë, duhet kontrolluar nëse janë të sakta, pasi radioja nuk të fal nëse ti nuk e ke informacionin e saktë, të konfirmuar, natyrisht që duke pas parasysh që edicionet janë të shpeshta, edhe nëse informacioni nuk është i saktë, atëherë nuk lën kohë për të ndërhequr. Në fakt është ritëm i bukur. Kur hyn në radio Shkodra, për mua personalisht
ndodh një proces ndjesor i veçantë. Më duket diçka madhështore, shumë e bukur, diçka që dëshiron ta kapësh gjithmonë horizonti largohet dhe ti përsëri, sepse këto janë temat dhe ato është një knatësi, një privilegj. Objektivat tona. Një privilegj i madh që të punosh këtu në Radio Shkodër. Është një institucion me shumë histori, mbi 70 vjeçare. Është institucioni i parë mediatik në zonën e Veriut. Natyrisht vetë mendosh emrat që kanë punuar në këtë radio, bën ndihesh mirë, por nga ana tjetër është edhe një sfidë për të punuar më tepër për të përmirësuar. Në fakt, ti je një djalë i ri, pavarësisht se ke krijuar përvojën tënde. Cilat janë sfidat tuaja për të realizuar jo thjesht informacione, por për paraqitur në radio shumë çka nga realiteti, edhe në pozicione të ndryshme që ti ke, qoftë në edicionin e lajmeve apo në ato sportive. Cilat janë këto sfida? Po, natyrisht që janë disa sfida, ana profesionale është kryesorja, pra duhet punuar çdo ditë për të arritur në të përmirësohesh, nuk duhesh kënaqesh me atë çfarë je për momentin, duhet punuar, por nga ana tjetër dhe duhet punuar për informacionet të jenë sa më korrekte, sa më të sakta, sa më të vërteta, të panjoanshme. Natyrisht janë disa sfida që ne punojmë çdo ditë për të përmirësuar. Në fakt, kur ke hedhur hapin e parë në radio, si ka qenë ajo ndjesi? Një emocion, natyrisht. Një emocion, por unë duhet falenderoj gjithë pjesëtarët e Radio Shkodrës. Ato gjithmonë kanë qenë ngrohtë me mua, kanë mbështet. Natyrisht që unë i kam marrë me shumë dashamirësi këshillat, vërejtjet që ato më kanë transmetuar, gjithmonë me dashamirësi edhe ato nga natyre, duke më ndihmuar dhe jam ndier shumë mirë, duhet të them. Hap pas hapi. Të gjithë kështu kemi kaluar. Kjo është, me sa kam vënë re, është një traditë këtu në Radio Shkodër. Punoj si të redaksisë, ashtu dhe teknikës, e transmetojnë të punojësit e ri këtë frymin e bashkëpunimit, frymin për të transmetuar më të mirën pra për kolegëve të ri që vinë në radio. Do thosha që bashkëpunimi mes redaksisë dhe teknikës është i pazgjidhshëm, është një bashkëpunim që nuk mund të mendohet pa patur një marrëdhënie shumë të mirë njerëzore në radhë parë. E ndjem këtë, apo ja? Natyrisht kemi një bashkëpunim shumë mirë. Qose ndalemi aktualisht, ritmi punës është shtuar, duke hapur kanalet televizive të televizionit shqiptar, kanali RTS 24, RTS Sporti. Ka rritur punë intensive pra edhe të punojësit të Radio Shkodrës. Dhe shihet një bashkëpunim shumë i mirë, si nga ana gazetarëve, ashtu edhe nga ana teknikës, janë gjithmonë gati për të punuar, për të transmetuar. Raportimet nga terreni, natyrisht janë një sfidë më vete për një gazetar të informacionit. Si ndodh tek ty kur je përpara një raportimi? Natyrisht janë shumë të rëndësishme raportimet nga terreni, po ashtu edhe të vështira, duhet të thënë. Aktualisht po ndalim prapë tek përmbytjet, ne jemi në terren, gazetarët e Radio Shkodrës, pasi atje është dhe lajmi, duhet përballesh me banorët e atyre zonave që janë prekur nga këto përmbytje, duhet të mësosh me tepër se si është situata atje. Por nga ana tjetër kemi edhe vështirësi, pasi duhet përballesh me erën, me shiun, me të ftohtin. Gazetarët ishin nëpër makinat e ushtrisë, nëpër varka. Prandaj ka edhe vështirësinë e vet, po ashtu edhe rëndësinë pra. Po ashtu edhe koha e pandemisë, ne mbajmë shumë mirë në momentin që u hap virusi, ishte diçka e re, nuk e dinim, mundohemi të ruheshim, por ishim sërish në zonat më të prekura nga pandemia, në spitale, në qendra tregtare, në tregjet ku mendohet që janë vatrat kryesore, ne shkonim, intervistonim qytetarë që nuk e dinim, ndoshta ishin edhe të prekur me virusin, ne ishim pranë tyre duke marrë mendimet për situatën që po kalonim. Është vërtet, ndërkohë që gazetari nuk bën dot pa dëgjuesin, gazetari i radios. Si ka qenë për ty ky raport me dëgjuesin? Ndjesitë që ke pasur nga ndonjë përshtypje që të është dhënë, nga dikush që ka thënë, po dëgjova, ose dikush që ka thënë një përshtypje tjetër?
Po, unë mendoj që duhet menduar si kur ne po I flasim një personit caktum ose disa personave që ndihemi komod kur flasim me ta. Duhet larguar presioni kur jemi para mikrofonit, të jemi të sakt, korrekt kur flasim, po ashtu nuk duhet transmetuar agjendën shpirtërore, ndoshta gazetari është I mërzitur dhe nuk duhet transmetuar mikrofon pasi nuk je të herës të dëgjuesi, nëse ti nuk je e transmeton atë ndjenjën tënde përbrenda te mikrofonit. Absolutisht po. Gjithsesi, përpara dëgjuesit je përpara një spektatori që nuk e sheh me sy, por që e ndjen se ai të ndjek. Ke pasur përshtypje, konsiderata, gjëra që të kanë bërë sepse njeriu I do këto, pavarësisht se duhet të mbështetesh fort në ritmin e ecjes në mënyrë profesionale, por kur dikush të thotë të dëgjova, më pëlqeve, ose të bën një sugjerim për shembull. Është satisfaksion, natyrisht komplimentat, pra urimet janë të mira, po ashtu edhe vërejtjet, unë I marr me shumë dashamirësi, edhe nëse dikush më bën një vërejtje, unë mundohem të përmirësoj. Ke pasur raste që I mërzitur për shembull për diçka një ditë që nuk ka shkuar diçka ashtu siç duhet, etj. Po në punë ndodhin raste të tilla, por gjithsesi duhet gjejmë forcë për të përmirësuar, për të punuar më shumë për ta rikuperuar nëse nuk I qenë mirë ditë. Dhënia e informacionit natyrisht është shumë e rëndësishme dhe gjetja e burimeve, po ashtu konfirmimi, ne e kemi parim, 2 ose më shumë burime për të konfirmuar një informacion. Si ka qenë tek ty? Ka pasur vështirësi në fillim? Je mbështetur diku? Natyrisht baza, si në çdo media tjetër edhe në radio, janë kontaktet, agjensitë, po ashtu bashkëpunëtorët. E rëndësishme është që kemi të ndalemi, pra të kemi informacion tek burimi I drejt për drejt, pasi edhe lajmi është I sigurt, po ashtu dhe ekskluzivitetin, pra e ke ti. Por nga ana tjetër duhet kontrolluar, pra ashtu siç tham, duhet parë nëse është I saktë ky lajm. Pasi radia nuk të fal, pra. Duke qenë se je gjithkohën me indicione informative të shpeshta, edhe mund të gabosh. Në fakt, radio ka dhe një mundësi tjetër të zgjerosh rrjetin e bashkëpunëtorëve. Radio Shkodra ka pasur rrjet të gjerë bashkëpunëtorësh. Unë I përshëndes të gjithë në prag të ditës botërore të radios. Kudo që të ndodhen, natyrisht ato janë pjesë historisë të radios. Bashkëpunëtorët janë një frymë që ata sjellin në informimin, në emisionet, me zërin e tyre. Tek ty si ka ndodhur që bashkëpunëtorët tuaj janë ofruar, sepse çdo gazetar ka rrethin e vet të bashkëpunëtorëve, apo jo? Po natyrisht bashkëpunëtorët e parë janë kolekt e punës, ata që napin informacion për situata që mund ndodhin për të transmetuar në radio. Natyrisht kontakte me institucionet si me bashkinë, me prefekturën, po ashtu me policinë, janë disa nga kontaktet, po ashtu portalet janë shumë të rëndësishme për të marrë informacionet. Me mediat informative janë tjera burime që ne na ndihmojnë shumë për përgatitjen e transmetimeve, edicioneve. Deri në momentin e fundit, kështu është lajmi, kështu është shpejtësia. Të ka ndodhur që të spostosh një lajm për të vendosur një tjetër, për të shtuar diçka ndjes. Natyrisht, jo më larg se para 2 ditëve, po ata masat e reja të Covidit, që janë dhënë nga qeveria pra për ndryshimin e orarit të daljes. Po atë me disa ndryshime, pra unë e dhash edicionin informativ, megjithëse ishte me regjistrim, e heka e dhash edhe një herë tjetër. Të gjitha këto, në fakt nuk është thjesht përgatitja, nuk është një proces I gjerë, I detajuar nga informacioni, tek selektimi, tek burimet, tek formulimi I informacionit dhe më pas tek mikrofoni. Ai është I shenjtë. Si është për ty të flasësh në radio, ta deklamosh atë që ke përgatitur? Po është një emocion natyrisht transmetimi në radio, pra siç e tham, përballesh pra me një numër dëgjuesish, ndoshta janë pak, ndoshta janë shumë, por ti gjithmonë duhet të mendosh sikur po I flet një njeri të caktuar, pra një njeri që ti e njeh ose një grupi
Mendon ndonjëherë ndonjë njeri të caktuar, ai që të ka thënë për shembull kam dëgju, e mendon përsëri te mua ndodh. Diçka, ndoshta nuk është më në dëgjim, po unë mendoj sikur do thonë apo e bëra apo se. Shpesh të takoj sërish. Kjo është lidhja. Është një zinxhir i pazgjidhshëm. Edhe një vazhdimsi që vjen nga dita ditës që rritet me formimin e një përvoje, është një shkollë apo jo? Natyrisht, është një shkollë shumë e mirë bile, do thoya radio. Pasi të përgatit fokusi është zëri. Pastaj kushte televizioni ka tjetër ritëm tjetër. Televizioni sepse ne këtu kemi një këmbë shumë të fuqishme, një bazament që është Radio Shkodra, një histori 7 vjetë, 5-6 vjeçare. Por tashmë edhe transmetimet televizive nuk kanë munguar dhe nuk mungojnë, sidomos tek informacioni. Ti je një ndër kolegët e informacionit. Transmetimi televiziv, raportimi televiziv, ka veçanësitë e veta, apo jo? Natyrisht, do të përgatitet shumë mirë. Pra, ne po aktualisht jemi me RTS 24, po transmetojmë aktualitetin, pra përmbytjet janë fokus momentalisht. Kemi lidhje të shpeshta, rreth 5-6 lidhje në ditë me RTS 24, po ashtu edhe me RTS 1. Do një përgatitje, duhet të jesh sa më korrekt, sa më saktë. Mbi 4.000 hektar të përmbytur, çfarë do thotë? Mbi 5.000 hektar. Mbi 5.000. Shifra më saktë. Çfarë do thotë? Si mendon? Është një situatë shumë e vështirë, ka kaluar situatën e 2018, momentalisht I përngjason të asaj 2010-ës, kështu shprehen edhe ato. Po shkon drejt, ose mund të krahasohet me të. Kemi pasur probleme edhe me lagjet e qytetit të Shkodrës. Pra kjo si rezultat I fryrjeve të liçenit, po ashtu me sa morë informacion sot mëngjes, se është ka pasur një rritje. Si të liçenit ashtu edhe të lomejve, por fatmirësisht duhet të nuk ka pasur rreshje shiut. Por gjithsesi ka njësit, sidomos njësia Ana Mali dhe Daçit janë 2 zonet më të prekura nga këto përmbytjet dhe mendosh që janë tesh më shumë se 1 muaj që janë të rrethuar nga uji dhe kemi edhe rënjen e temperaturave, pritet që nesër kemi edhe rreshje dëbore dhe situata është shumë e vështirë do të thënë. Historitë njerëzore janë një veçanësi tjetër, sepse jetën e përbën njerëzit me përditshmërinë e tyre, me ato përpjekjet për të ushqyer kafshët. Vrej që njerëzit kanë një dashuri shumë të madhe për kafshët, gjë që është burim jetese, është më shthelishme, është njerëzore. Kërkojnë shumë për të ushqyer atë, ndërkohë që historitë njerëzore të transportimit të smurve kanë bërë shumë përshtypje, Luan. Është një situatë e vështirë, pa duhet thënë, si nga ana njerëzore, po shohim shumë njerëz që janë të smur, që transportohen me barrela, pra me varka, me makinat e ushtrisë që largohen nga këto zona të përmbytura. Por nga ana tjetër, kemi edhe me qindra Carrier Bakti që sërish dhe ato transportohen nga banorët e zonës, nga forcat e ushtrisë që bëjnë punë ndër largimin e tyre. Natyrisht është një situatë e vështirë, duhet thënë. Ndërkohë që historia po përsëritet, vazhdon të përsëritet 2018, 2010, 2021, diçka që natyrisht lodh dhimbje. Ndërkohë që gazetari duhet të jetë I panshëm në transmetim, nuk duhet të shpreh emocione, shpesh duhet I fshehim ato. Sa herë kam për vete kam gëlltitur, ndoshta edhe nuk kam mundur të gëlltis ndonjë lot të brendshëm kur raportoj për diçka ose flas për diçka. Po është shumë e rëndësishme të jemi të ftohtë në ato që shohim, që transmetojmë tek publiku. Natyrisht që ka emocione, ka situata shumë vështira, por kjo është puna jonë. Ndërkohë, ana pozitive e jetës, si mendon, sa rëndësishme të shprehim edhe pozitivitetin, sepse ka njerëz që punojnë, kanë historinë e tyre, kanë sukseset e tyre. Shpesh kur dëgjojmë lajme, natyrisht lajmi shkon tek dhimbja, tek ajo që ndodh, por ndodhin edhe gjëra të bukura. Të pëlqen ose ke një ndjesi për t'i pasqyruar ato? Natyrisht. Por si informacionet që kanë një histori të mirë, po ashtu edhe këto që janë me vështira, pra që duhet ka përcyer, ne duhet I transmetojmë
gjithsesi me seriozitet. Disa herë përmende radio është bashkëpunim mes kolegësh të gazetar, por edhe kolegësh të teknikës. Në prag të kësaj dite, së bashku me ty, apo jo Luan, dëshiroj t'ju bëj një përshëndetje të gjithëve, sepse vërtet jemi suporti njëri tjetrit. Natyrisht. Ne përveç se jemi kolegë, jemi edhe miq, ne kalojmë shumë kohë edhe pas punit. Meqense nuk jemi njëjtat mosha, arrim që kemi një bashkëpunim shumë mirë, dhe shoqëror, do të thënë. Dhe kjo besoj që do të vijoj këtu në radio. Është një frymë shumë e mirë. Ndoshta është kjo frymë e hershme e bashkëpunimit edhe sugjerimeve mes kolegëve, ofrimit të mua më ka ndodhur shumë shpesh që për shembull kolegët të më ofrojnë edhe ide, mendime të ftuar që mund të jenë në emisionet e mia, por njëkohësisht bashk ose me të tjerët kemi diskutuar për përmirësime, për shumë çka që lidhen me punën, apo jo? Është e vërtet, ato që tham pra edhe më përpara, është një frymë shumë e mirë pra. Kolegë që janë më të vjetër, që kanë më shumë eksperiencë, nuk hezitojnë pra që të ndihmojnë, na japin këshillat e tyre. Kjo është më së vërtetë, nuk e themi për radio. Për radio, e cila duhet të jetë gjithmonë e vërtetë. Natyrisht. Po patjetër, vërtetësia është kryesore në transmetim. Të themi të vërteta. Gjëra që nuk mund të fshihen, sepse njerëzit gjykojnë, njerëzit jetojnë, njerëzit shohin, dëgjojnë. Kjo është një prej parimeve shumë të rëndësishme të punës sonë. Është vërtet. Ndërkohë që radio një bazë e fuqishme, një shkollë mrekullueshme, por që vjen edhe televizori, ti si e sheh veten? Po është një eksperiencë e re, aktualisht e shpejt për të folur, por radio është më thjesht, duhet të thënë. Por megjithatë ka një masë publiku që e dëgjojnë edhe radion, pasi edhe bësh edhe një punë tjetër, mund të nisësh makinën dhe e dëgjon radion, ose mund gatuash. Është shumë komode. Është shumë komode. Nga ana tjetër televizioni don impenjim, don shumë punë, sakrificë. Ta shohim të ardhmen si të tjetë. Shpresoj që televizioni është më shumë punë kolektive, sepse ke të bësh me shumë komponent të figurës, të transmetimit, të shumë gjërave që lidhen me një emision, me paraqitjen. Radio mund të jetë shtyllë dhe tekniku. Edhe është më praktike. Është shumë më praktike, më shpejt. Po unë do thosha që radio nuk vdes kur. Radio mos vdek shkur, sepse je një mundësi shumë e mirë e komunikimit, një dashuri e madhe. Për mua kështu është, për shembull. Është e vërtet. Besoj që radio ka, si e thonë, vendin e vet në media. Radio shumë e dashur, të thoja, për publikun. Absolutisht, po. Luan, sot dita ka ritmin e saj, patjetër. Për ty? Natyrisht. Për ty? Po, sa në këtë intervistë, do të gjitemi sipër, do të bëjmë gati lajmet për transmetimi flash që është në orën 10, po ashtu besoj që do kemi edhe një lidhje me RTS 24 në orën 11 për transmetimin e aktualitetit pra zona përmbytje. Shifra mbi 5.000 hektar. Situata është e vështirë, do të thënë, por shpresojmë që po shohin rreshtet dhe përmirësohet situata. Ndërkohë që le t'i urojmë të gjithëve të kemi një ditë të mbarë, por le t'i urojmë të gjithë atyre që punojnë, janë bashkëpunëtor të radios, por dëgjuesve që është një rreth shumë i madh. Ta gëzojmë këtë prag të ditës botërore të radios, duke shpresuar dhe uruar që radio të mbetet gjithmonë një mjet i mirë informimi, i shkëlqyeshëm do thosha, një shok i afërt, i pandar i njerëzve, me të cilën mund të dialogosh, mund të flasësh, mund të ndjesh shumë çka dhe të sensibilizohesh. Këto janë disa nga rolet. Ne i përshëndesim gjithë dëgjuesit e Radio Shkodrës dhe i bëjmë thirrje që vijnë të na ndjekun. Unë të uroj shumë bashkësi. Faleminderit. Në vijshmërinë e punës, në informimin e dëgjuesve, në
duke thënë të vërteta, në mënyrë të saktë, në mënyrë të paanshme, në mënyrë korrekte dhe të shpejtë. Falenderoj shumë Luan dhe të uroj një ditë të mbarë ty dhe gjithë kolegëve të Radio Shkodrës, por jo vetëm, kudo që të jeni kolegë të radios në prag të ditës botërore. Gëzuar dhe mbarësi.